Një ngarkesë me tonelata kastraveci e kthyer në kufi konfirmoi se abuzimi me kimikatet është një problem i mbetur po aty. Shqipëria importon mesatarisht 1800 ton pesticide në vit, një sasi që na rendit mes vendeve me përdorimin më të lartë. Një lojë e madhe bëhet me produktet që dalin nga përdorimi në BE dhe lihen për përdorim vetëm për tregun vendas. Ato shiten në farmacitë bujqësore, edhe pasi u ka kaluar afati përdorimit. Përdorimi pa kriteri kimikateve në kohën e monizmit vijon të kontaminoj produktet bujqësore edhe sot. Fasule, verë, peshqit, uji apo edhe bimët medicinale kanë rezultuar me lindan dhe DDT, të ndaluara 3 dekada më parë. Valimata nga fshati Poshqi i Beratit zgjedh që ta djeg serën çdo verë për të shmangur përdorimin e pesticideve. Gjatë ditëve të nxehta, e gjithë sipërfaqja e serës përmbytet me ujë dhe mbulohet me plasmas, duke arritur temperaturën dhe shkatruar dëmtuesit e tokës apo bimës. Si pasojë e këtij procesi që zgjat për rreth 40 ditë, ajo humbet të gjithë plasmasin. Çdo sezon i duhet ta blejë nga e para, por përmes praktikës fiton produkte cilësore, të cilat i nisin për eksport. Kur mbarojmë sezonin tani, në këtë sezon, i heqim, i pastrojmë dhe i bëjmë punim frez. Dhe siç janë këto zorrat, kështu i shtrim edhe një herë dhe tavanet i plotësojmë këtu, i qepim, e lëm tokën të marrë 2 ditë ujë dhe i vulosim të 4 ballet që mos të marrë ajër sera. Dhe nuk kemi për vetë nuk kemi përdorur për nematod. Familja Mata e ngriti këtë serë 7 vite më parë, në përpjekje për të siguruar një prodhim sa më cilësor. Vali tregon se çdo gjë e bëjnë vetë. Procedura rrit sigurinë e produktit, por njëkohësisht rrit edhe kostot për këtë familje bujqësore. Nuk ka gjë, na Ministria na shteti s'kemi asgjë, ne vetë marrim çdo që parasysh fituam, sfituam, kjo është tek ne. Vetëm kemi agronomin, kemi bimën, kemi edhe krata. Në shteti s'kemi asnjë gjë. Fermerët shprehin ankesa të shumta për cilësinë e farërave. Problemi thellohet kur ata detyrohen të përdorin plera kimik që nuk kanë lëndën aktive që shënojnë etiket apo edhe të skaduara. Kjo sjell dështimin e një sezoni. Problemi është fruti është pa farë. 2 vite më parë, kjo familje harxhoi miliona lek për ta mbjellë serën me speca, i cili dështoi. Bima u rrit e shëndetshme, por nuk formoi fruta, duke çuar dëm të gjithë investimin. Pas ankesës për cilësinë e farës, institucionet i thanë se kjo është një farë e regjistruar dhe analizuar që në vitin 2013. Laboratori qendror pranon se nuk i ka kapacitetet për të zhvilluar analizat gjenetike, duke i lënë në mëshirë të fatit fermerët. Të kemë mbështetje për plerat, që kush hidhet, kush sidhet, sepse për ne po i marrim përsipër të tëra vetë. Frika është sepse dhe të agronomi që e marrim ne, ai thot, ky nuk është i ndaluar, merre, thot, po unë nuk e di çka ka brenda, sepse firmat që prodhojnë thot. Përdorimi i pesticideve për rritjen e prodhimit bujqësor është një ndër sfidat më të mëdha. Pavarësisht reformave dhe tentativave për të futur në ulli këtë sektor, ai vazhdon të funksionojë në amulli dhe pa kontroll. Duhet të shikoni vetë me këto zyrat e bujqësisë që kanë nëpër bashki apo në këto administratat që janë tani, të dërgoni një grup pune për fermerin që të ndihmohesh. Se për këtë pjalmimin e lules ne morëm blet. Po te plerat se dim tani se si do jetë, si do funksionojë. Ne vetëm punojmë, nuk dim gjë çfarë ta shtyjë. Themi Zoti në fund na ndihmoj. Në nëntor të vitit 2023, një ngarkesë prej 20 ton kastraveca u kthye në dogan. Produkti rezultoi me një pesticid që ishte ndaluar në BE. Akoma më keq, rezultoi me sasi mjaft të larta të lëndës së ndaluar. Bëhet fjalë për insekticidin Oxamil, i cili në korrik të vitit 2023 kaloi në listën B, pra që lejohet përdorimi vetëm në Shqipëri.
Ky nuk ka qenë një rast i izoluar apo sporadik. Ka ndodhur shpesh herë gjëra të tilla ku perimet tona ndalohen që të hyjnë në vendet e BE-s për shkak të përqendrimit lartë të ushqyesve kimik, pra plera kimik, apo pesticide të përdorura tej normat lejuara, apo pesticide të cilët janë jashtë listës së lejuar të vendeve të BE-s. RASFF është një sistem alerti që ka ngritur Komisioni Evropian për të gjitha produktet ushqimore që kapen në dogan me ngarkesa të ndryshme pesticidesh apo kimikatesh. Flamuri shqiptar shfaqet disa herë në këtë regjistër, që do të thotë se produktet shqiptare janë kapur me pesticide mbi normën e lejuar. Në shkurt të vitit 2023, në një ngarkesë me lakër që po shkonte drejt Kroacisë, u gjet me oksamil mbi normën e lejuar. Rasti u raportua nga Kroacia, edhe pse në Shqipëri kaloi në eshtje dhe askush nuk u mor me çështjen. Në mars të vitit 2023, u detektua prani e klorpirifos, një substancë ndaluar në lulen e margaritës. Mëtej, në muajin prill, u kap sërish ndotje mbi normat në produktet shqiptare. Qepët e njoma të pranverës, teksa ishin nisur për eksport, rezultuan me nivel mbi normë me pesticidin dodin. Mbetje pesticidesh u raportua dhe te domatet që shkuan për eksport. Lulet e radhiqes po ashtu rezultuan me salmonel dhe te i kalim të normave për disa lloj pesticidesh dhe ushqyesish. Në dhjetor të vitit 2023, u raportua probleme me lule shtrydhen, një prej frutave kryesor në listën e produkteve shqiptare që eksportohen. Këto janë rastet e raportuara kur janë kapur nga të huajt, ndërsa dyshohet se me 10 raste të tjera kapen nga vetë eksportuesit apo autoritetet shqiptare, por nuk raportohen. Këto zbulime tregojnë se ngarkesat që shpërndahen në tregun vendas mbërrin në tryezat tona pa ju nënshtruar kontrolleve. Ne ja kemi besuar AKU-s. AKU-ja hyn në loj kur analizat në Gjermani apo në vende tjera kur kapen dalin që ka ngarkesa, pastaj fillon AKU-ja vën e gjop, kërkon atë gjurmëshmërinë, po është si kofini pas dvjelit. Situata është alarmante edhe për produktet që vijnë nga importi. Zyrtarisht AKU duhet njoftoj konsumatorin sa herë lajmërohet për produkte të rrezikshme. Por kjo nuk ndodh thuajse asnjëherë. Gjatë muajit janar, sistemi alerti të Komisionit Evropian njoftoi se në Shqipëri kishin mbërritur gjela sheqeri, aq të preferuar për fëmijët, me copa metali apo gozhë në brendësi. Ngarkesa ishte prodhuar në Kinë. Pak ditë pas këtij rasti, sërish u ndez alarmi për 45 kg kajsi të thata me përmbajtje të dioksidit të sulfurit. Edhe në këtë rast, AKU ka eshtur dhe nuk ka patur asnjë njoftim risku apo komunikim me publikun. Loja me pesticidet përndon fermerët dhe konsumatorin. Sipas të dhënave të vëna në dispozicion nga Instat, në vendin tonë në vitin 2020 u futën 2000 ton pesticide me vlerë 1.3 miliard lek. Kjo shifër pësoi ulje gjatë viteve të pandemisë, duke zbritur në 1800 ton pesticide në vitin 2021, 1450 ton në vitin 2022 dhe duke nisur një kurb rritje në vitin 2023, përgjatë të cilit u importua 1600 ton pesticide. Por të dhënat e raportuara nga FAO ngrem pikpyetje se çfarë ndodh me pesticidet në tregun shqiptar. Në vitin 2021, FAO Stat, e cila merr të dhënat direkt nga sistemi doganor, raportoi se në Shqipëri janë përdorur 756 ton pesticide, një shifër thuajse 2 herë më vogël se 1800 ton që raporton Instat. Bëhet fjalë për një diferencë të pajustifikueshme, prej gati 1000 ton, që ngre shumë pikpyetje për përdorimin e pesticideve në vendin ton. Problemi fillon kur ato përdoren mbi normat e lejuara. Teprica shkaton dëme serioze. Bima asimilon sa mundet, aq sa ka nevojë, dhe tepricën e shkarkon në tokë. Nga toka e merr ujë dhe nga uji përfundon në lum apo në det. Kjo tepricë e kimikatave që nuk përdoren nga bima transferohet në produkte të tjera, tek prodhimet e detit, dhe nëse është hedhur tej mase, e konsumojmë direkt. Ne helmohemi, po them në një farë mënyre, nga dy anët, edhe nga produktet direkte bujqësore që ne konsumojmë, por edhe nga to produkte tjera të cilat kontaminohen prej përdorimit të ushqyesve apo pesticideve të caktuara. Por kush duhet të kontrollojë sektorin e bujqësisë? Në krye të kësaj piramide qëndron Ministria e Bujqësisë, që harton politikat përkatëse, dhe poshtë saj janë disa institucione që kanë role të ndara. Aktualisht, fermat nuk i kontrollon askush zyrtarisht për shkak të përplasjes së kompetencave.
Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, i cili ka qenë i vetmi institucion me këtë kompetencë, nuk e ka kryer asnjëherë. Ndërkohë, me ndryshimin e ligjit së fundmi, kjo e drejt për kontrollin e pesticideve në ferma, i u njohë edhe Autoritetit Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Por për këtë institucion nuk ka ndalë ende aktet nënligjore dhe rrjedhimisht nuk ka marrë ende statusin e inspektoriatit. Si tillë, as ky institucion ligjërisht nuk futet dot në fermë për të kontrolluar. Si pasojë e kësaj kakofonie, nuk funksionojnë as strukturat lokale dhe rajonale. Rreth 300 agronom të shpërndarë në Shqipëri, pjesë e shërbimit të këshillimit, nuk mbërrin dot tek fermerët. Pesticid, po ne këtu i majmë vetëm, syç na japin atje ku ka këtu agronombe, kush ma përgjegjësi këtu me. Këtu e merr atë qesën, thotë ike hidhja tokës e hedhim tokës. Nuk ka këtu siç ka punuar jashtë shtetit në Greqi, e në Itali. Po atje ai fermeri kishte një agronom. Ai agronomi mande përgjegjësi për një fermer. Tu vjen një qos, si themin e qeshet atje, dhe marrë njerëzit të hedhin domate, hedhin specet. Kur një produkt niset për eksport, është e detyrueshme që të ketë me vete certifikatën fitosanitare, që tregon se prodhimi është i pastër nga dëmtuesit karantinor. Por në shumicën e rasteve, ekspertët thonë se kjo certifikat është nul. Këtu Shqipëria ka akoma çuditëre, agronomi firmos pa ditur se ku është vjel produkti dhe me çfarë është trajtuar. Këto tregtarët që keni qenë ju sot, masi marrin të 20 apo 30 fermer, mushin një tral, lajmërojnë agronomin, që është saktuar nga drejtori i bujqësisë, vjen ai, plotëson atë formularin, ai nuk e di as ku është vjel, as i kujtesh ai produkt, as çka ka brenda, as me çfarë është trajtuar, po thjesht për procedurë rutinë që të kalojnë dogan, sepse dogana nuk pranon pa certifikat origjine, e firmos atë qorrazi, edhe bëhet procedura. Pastaj ndodh ajo që kur bëjnë ata analiza, mungesa e gjurmimit të një produkti, që do të thotë se çfarë përdoret mbi to që në momentin që mbillet e derisa përfundon në treg, është konstatuar edhe nga një raport i kontrollit të lartë të shtetit. Paradoksi është se edhe në rastet kur AKU i dërgon për analiza mostrat, rezultatet dalin pas shumë kohe kur produkti ka përfunduar në treg. Një fenomen i zbuluar edhe më herët nga Inside Story në një investigim të ngjashëm për antibiotikët e kafshëve. Nëse analiza vjen me vonesë, kjo mund të jetë thjesht si një dhënë statistikore për të përdorur nga institucionet akademike, por vlerë praktike nuk ka. Për arsye sepse në rast se një produkt arrin në treg dhe ka përfunduar te konsumatori, atë efekt që ka pasur për ta kryer ka kryer tashmë. Kontrolli i lartë i shtetit konstaton se mungesa e mbështetjes ka sjellë kolaps në shërbimin fitosanitar. Kjo pasi Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, që ka një laborator referencë, punon në kushte të kufizuara kapacitetesh financiare. Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë nuk ka përmbushur detyrimin ligjor dhe administrativ të ngarkuar me urdhrin e ministrit mbi planin e kontrollit për periudhën 2018-2020 në marrjen e mostrave dhe kryerjen e analizave brenda afatit 10 ditor. Certifikata fitosanitare që lëshon ky institucion është dokument i kyç që garanton cilësinë e produktit. Por eksportuesit ju drejtojnë laboratorëve privat, pasi ai publik nuk garanton të gjithë gamën e analizave. Lushja nuk ka një laborator të mirëfillt, shkojmë e bëjmë, po dhe atje janë shumë shtrejnë, një kile spesat bësh një analizë 300 euro. Laboratorët e AKU-s fatkesisht nuk ka kryer një punë të tillë për eksport dhe as nuk njihen. I vetmi institucion që kryen analiza për eksport është Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, pra ISUVI, i cili jo të gjitha analizat i ka të akredituar, kryen një gamë të gjerë analizash, por nuk i ka të akredituar të gjitha, dhe laborator privat. Eksportuesit në këtë rast janë të detyruar të kryen analizat për produktet që eksportojnë. Me idenë që mos mjaftohen vetëm me një certifikat fitosanitar të lëshuar nga agjenci shtetërore, si një letër printuar me ngjyra, por të bashkëshoqëruar me flet analiza. Për shkak të kostove, her pas here eksportuesit i bien shkurt. Siguria ushqimore është kriter për antarësimin në Bashkimin Evropian. Sigurisht që janë bërë hapa përpara, por ende produktet bujqësore apo blegtorale që eksportohen drejt vendeve të BE numërohen me gishtat e dorës. Përgjithsisht, eksportet shkojnë drejt vendeve të rajonit, ku rregullat nuk janë aq të forta. Megjithëse ne mburemi me pataten e divjakës, kuksit apo korçës, ajo ende nuk i përmbush parametrat për t'u eksportuar. Jo, nuk eksportohet. Ka viti që ka ngelur për një pesticid që është përdorur një sëmundje shumë
që në kohën e komunizmit dhe ka ngelur patatje. Këtu nuk e di pse siken jashtë, nuk eksportohet. Do më thëmë, qojmë në vendet për afërta që nuk ka shumë analiza, po që ta qosh në Europë nuk e qëndot patatën tonë. Patatja është në kuotat e lira që mund të eksportojmë në BE, por që ta eksportojmë, duhet të monitorojmë përdorimin e pesticideve dhe të garantohet pastërtia fitosanitare nga dëmtuesit karantinor që është kusht strikt. Nëse patatja garantohet që është e pastër nga disa dëmtues, si quhen dëmtues karantinor dhe Bashkimi Evropian i ka kushte që nëse nuk deklarojmë që janë të pastura nga këto, ne nuk mund të eksportojmë në Bashkimin Evropian. Sipas Shahinit, Universiteti Bujqësor, nëpërmjet laboratorit të mbrojtjes që është i akredituar, ka bërë monitorimin e patates së Divjakës, e cila hyn deri në 3 javë më shpejt dhe ka kërkesë të madhe në tregjet e BE. Rezultatet kanë qenë pozitive, por Ministria e Bujqësisë nuk është ende gatshme që t'i kërkojë Komisionit Evropian të vinë në Shqipëri dhe ta monitorojë këtë prodhim. Nga analizat që kemi bërë, ne kemi monitoruar rreth 10% të sipërfaqes në Divjak vitin që shkoi. Kemi nga analizat tona absolute të vërtetuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian, jemi dhe themi që momentalisht e kemi patur të pastër nga këto dëmtues karantinor, bakterial, mykologjik dhe nematod. Shqipëria rrezikon që të kthehet në një magazin të pesticideve të ndaluara, të cilat dalin jashtë përdorimit në vendet e BE. Regjistrimi i pesticideve, ose siç njihen ndryshe produktet e mbrojtjes së bimëve, në Shqipëri filloi në vitin 94, kohë kur u regjistruan për herë të parë 12 produkte. Aktualisht janë të regjistruara 355 lloje të ndryshme pesticidesh, ose 30 herë më shumë se sa vitet 90. Kjo është lista që përmban pesticide që përdoren së paku edhe në një vend të BE. Ndërsa lista B përmban ato pesticide që BE i ka hequr nga përdorimi, por autoritetet shqiptare i lejojnë që të tregtohen edhe për një periudhë kohe të caktuar në vendin tonë. Kjo do thotë se mund të përdoret për prodhimet që do të dalin në tregun vendas. Problemi fillon që në momentin që del vendimi se një pesticid do të ndalohet në zonën e BE. Për shkak se duan të shmangin azjesimin e tij që ka kosto të lartë, prodhuesit ulin ndjeshëm çmimin. Tregtarët shqiptar përfitojnë nga kjo hapësirë ligjore dhe blejnë sasira të mëdha. Kjo rrit rrezikun që kur të skadojë afati i përdorimit në Shqipëri, ato të tregtohen në dorë ose të mbeten stok. Në momentin që Bashkimi Evropian një preparat e ka nxjerrë nga lista, tek ne ka afat dhe 6 muaj. Ai tregtari i inputeve ka në dyqan. Ati nuk i intereson të azjesoj sepse e ka blerë me lek. Mund të ketë një hapësirë të shkurtër, jo më shumë se 3 apo 6 muaj nga dalimi i Bashkimit Evropian në vendin tonë, për të krijuar mundësinë e shitjes së këtyre pesticideve që kanë ardhur, por jo t'i lihet një hapësirë e gjatë e cila mundëson dhe abuzim. Ka një arsye që në vend e BE-s ky lloj kimikati është i ndaluar dhe përse duhet lejuar në Shqipëri. Rreziku që pesticidet e skaduara të magazinohen në Shqipëri e tregojnë edhe vetë dhënat e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Autoritetet tona bujqësore nuk i kanë as kapacitetet dhe as hapësirat e duhura ligjore për të azjesuar pesticidet e bllokuara në farmacitë bujqësore apo njësitë e tregtimit me shumicë. Për një periudhë 3 vjeçare, u mblodhën plot 2.5 ton pesticidet bllokuara, pasi u kishte kaluar afati i skadencës ose ishin të paregjistruara, pra kontraband. Të dhënat e marra nga struktura përgjegjëse e mbrojtjes së bimëve në Ministrinë e Bujqësisë tregojnë se mund të shkaktohen probleme nga mungesa e kapaciteteve për asgjësimin e PMB-ve të bllokuara apo ndaluara për shitje në ambientet e njësive të tregtisë me shumicë dhe pakicë ndër vite. Kjo strukturë ka raportuar se për periudhën 2017-2020 ka patur rreth 2.5 ton pesticide të tilla, të bllokuara apo ndaluara. Rasti i ngarkesës me oksamil ishte pjesërisht viktime e kësaj skeme. Produkti ishte ndaluar në vendet e BE, por lejohej të përdorej në Shqipëri. Nedrete Arapi, një ndër eksportueset më të mëdha në vend, thotë se mungon zinxhiri i komunikimit mes fermerit dhe institucioneve përgjegjëse. Kur u ndalua në Europë në muajin maj, ky oksamili në Shqipëri erdhi në shtator.
duhet të kishte ardhur në pikave të grumbullimit që të keni kujdes, po prapë dhe të kemi kujdes se ku do ta kapim. Një kolegu im humbi goxha, do të them pagoi 33.000 euro që ne luajmë me riskun këtu. Në mungesë të funksionimit të allkave, eksportuesja thot se operojnë me njohje dhe marrin përsipër rrisje që nuk ju takojnë. Ajo rrëfen një episod konkret për një sasi të madhe produkti të bllokuar. Edhe me probleme me pesticidet kemi pasur shumë të mëdha, bile. Para 2 vjetësh më shkthyer një kamion nga Italia me domatin. Për një pesticid që kishte pas karencën shumë të gjatë. Qarkullimi i kimikateve të ndaluara prodhon pasoja për eksportuesit që ju kthejnë ngarkesat prapa. Por ekspertët ngren alarmin se nuk ka asnjë të dhënë se çfarë ndodh me prodhimet që dalin në tregun shqiptar. Absolutisht nuk ka shanse. Zhurma edhe mediatike edhe lëvizjen e AKU-sve është për shkak sepse vinë në momentin që bën analizat në Evropë, Bashkimi Evropian i dërgon letër Ministrisë Jashtme tonë, Ministrisë Bujqësisë, edhe pastaj këto kanë detyrime të thonë e gjurmuam, e gjobitëm, azjesuam atë madh. Po themi bimë mjekësore, ose ato që ne, edhe të tjera që ne mund t'jenë konsiderohen pak ushqim luksi që janë të kushtueshme edhe për sallatat tona, kur nuk janë të egra, janë të kultivuara në Shqipëri, edhe rezultojnë me ngarkesa në vendet e Bashkimit Evropian kur analizohen, sepse ato kryesisht janë për eksport. Ato për tregun venda sigurisht fatkesisht nuk analizohen, por edhe kur analizohen ne nuk kemi kurrë rezultat publik të analizave të tyre. Por çfarë ndodh me prodhimet që kapen me pesticide mbi normat e lejuara? Zyrtarisht, AKU njofton pronarin e ngarkesës që ta azjesojë atë, por kjo është një procedurë tejet e komplikuar në vetvete. Azjesimi duhet kryhet nga një komision prej 4 antarësh, që përbëhet nga një përfaqësues nga AKU, një përfaqësues nga Ministria e Mjedisit, një përfaqësues nga tatimet dhe një nga biznesi privat. Kompanitë shqiptare e kanë shumë të lehtë t'i kthejnë ato produkte në vendin e origjinës, sesa t'i azjesojnë në vendet e Bashkimit Evropian për shkak kostave shumë të larta atje. Sesa janë azjesuar, nuk e di askush. Nëse janë azjesuar, a u mor kush me mbrojtjen e mjedisit, sepse edhe procedura e azjesimit është procedurën vete. Nga ana tjetër, risku është që ato produkte mund të kenë dalë në tregun tonë. Ai ka tregtuar, ka çuar i ka shitur ndoshta më të lirë në tregun e madh të lushnjës, nga ku furnizohet shumica e Shqipërisë. Në piramidën e problemeve që kanë produktet e mbrojtjes së bimëve, me sa duket, abuzimet nga fermerët janë të fundit. Pasi importohet një pesticid, ato në shumicën e rasteve riambalazhohen dhe paketohen në vendin tonë. Por kjo procedurë ka ngritur dyshime që shpesh lëndët aktive nuk përputhen me përmbajtjen e etiketës. Ky dyshim është vërtetuar edhe nga AKU në të shkuarën. Në një inspektim konkret, AKU analizoi 31 mostra pesticidesh që përdorin fermerët shqiptar. Referuar analizave të laboratorit të ISUV, 5 lloje pesticidesh rezultuan me lëndë aktive jashtë normave të përcaktuara në certifikatat e cilësisë që i shoqëronin. Sigurisht mund të kenë kontrabandistë, njerëz që i marrin këto produkte jo nga Bashkimi Evropian, por nga vende të treta, të cilët nuk zbatojnë dhe nuk njohin fare rregullin e Bashkimit Evropian. Dhe padyshim nuk është ndonjë problem i madh të bësh dhe një etiket falso. Pra malli që ka brenda ka një etiket falso dhe shitet si një produkt i certifikuar nga Bashkimi Evropian. Rastet e falsifikimit, ish-ministri i Bujqësisë nuk i konsideron të rëndomta. Ti mund futesh dhe lënd me një toksicitet jashtëzakonisht lartë. Këtu fillon një tjetër kalvar, papërgjegjshmërie nga institucionet që rëndojnë mbi fermerin dhe konsumatorin. Laboratori i ISUV ja ka dërguar rezultatet AKU-s 6, 7 e madje deri në një vit me vonesë. Raporti konstaton se kjo lejon shumë hapësira për abuzim në dëm të mjedisit dhe përdorimit të tyre me skadencë apo me veprime anësore në produktet bujqësore. Pasi ka marrë rezultat, AKU ka nisur gjurmueshmërinë e pesticideve, por ato ju ishin shitur prej muajsh fermerëve, duke ekspozuar kështu konsumatorin përpara riskut të përdorimit të tyre. Mungesa e udhëzimit mbi rregullat specifike për ambalazhimin dhe etiketimin e PMB-ve nuk i kanë shërbyer garantimit të sigurisë ushqimore. Sipas VKM, për miratimin e rregullave të tregtisë, transportit, magazinimit dhe ruajtjes së produkteve për mbrojtjen e bimëve, ISUV duhet i kishte kthyer përgjigje për analizat brenda 10 ditëve.
Autoritetet bujqësore krenohen se kanë një normë përdorimi të pesticideve më të ulët se vendet e BE, por në praktik jemi vendi me keq përdorimin më të madh të pesticideve. Kryesisht në zonat intensive të bujqësisë, pra thash në sera, në pemtorit intensive, apo në vreshta, apo lishtën dhe agrume, atëre me në vlerësh relativisht e lartë. Ndonë se produktet shqiptare janë mjaft të kërkuara për shkak të cilësisë, amullia në funksionimin në zinxhirin e kontrollit ju lë dorë të lirë abuzuesve që të prishin imazhin e prodhimit Made in Albania. Ky është urdhri numër 365, sipas të cilit ish-ministrja Frida Kfrica urdhëroi institucionet e varësisë të analizonin 200 produkte të ndryshme bujqësore për praninë e pesticideve. Produktet si speca, domate, kastravece të tjerë, të marra nga ferma në të gjithë vendin, do të krijonin një panoram për sigurinë ushqimore në vend. Produktet u analizuan si pjesë e një projekti të Komisionit Evropian, por rezultatet e përfituara e kanë detyruar Ministrinë e Bujqësisë ta konsiderojnë top sekret. Inside Story mëson se një pjesë e mostrave kanë rezultuar me pesticide të ndaluara, si dhe me pesticide mbi normë. Ajo që është më alarmante është fakti se kanë rezultuar edhe ndotje krejtësisht të panjohura që nuk dihet nga vijnë. Përveç faktit që kanë rezultuar disa pesticide PMB të ndaluara në listë, kanë rezultuar edhe diku 10 apo diçka më shumë kimikate për cilat nuk ka asnjë origjinë dhe nuk dihet se çfarë janë. Kanë rezultuar pra edhe në bimë, edhe në produkt fundor, që do thotë që toka është e ndotur. I rëndësishëm Megjithëse projekti është mbyllur në muajin tetor, as Ministria e Bujqësisë dhe as Agjencia Kombëtare e Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve, që ka bërë mbledhjen e mostrave në terren, nuk pranuan të na vënë në dispozicion këtë dokument. Dhe arsyeja e vetme, mendoj unë, është rreziku ose gjetja e këtyre kimikateve të cilat nuk dihet se çfarë janë dhe nga kanë ardhur në bimë. Pra nuk janë kimikate nga ato produkte mbrojtjes bimëve që janë përdorur gjatë kohës së këtyre zhvillimit të bimëve, por janë të hershme, mund të jenë 20 vjetëve përpara, 30 vjetëve e tjera. Ekspertët sugjerojnë se pikërisht për rëndësinë që ka, raporti nuk duhet fshehur, por duhet diskutuar për të gjurmuar se nga vjen kjo ndotje. Pesticidet janë substanca vrasëse. Pra, ajo është prodhuar për të vrarë insekte, për të vrarë kërpudha, për të vrarë minj, për të vrarë bimë. Ajo nuk ka efekt vetëm mbi organizmat për të cilën është prodhuar, por ka efekte dhe mbi organizma të tjerë të gjallë. Kur them mbi organizma të tjerë të gjallë, përfshin shpendët, peshqit dhe njerëzit. Abuzimet me përdorimin e pesticideve kanë shqetësuar edhe vetë fermerët. Bashkim Lika, një fermer nga zona e Fierit, prej vitesh lufton me Ministrinë e Bujqësisë për kufizimin e përdorimit të hormonit ethefon, që përdoret për të pjekur fruta dhe perimet. Ky është një produkt që lejohet në BE nga disa vende. Por fermeri Këmgull, që ashtu si disa vende të tjera të Unionit Evropian, edhe Shqipëria, duhet të kufizojë përdorimin e tij vetëm për prodhimet që kalojnë në procese industriale, duke përjashtuar ato që konsumohen direkt. Ky përdoret për të nxitur pjekjen në fazat e fundit. Le të themi nëse disa domate kanë shkuar në masën 80% të pjekjes, atëherë mund ta nxitësh duke përdorur hormon. Por jo produktet apo frutat apo perimet të cilat janë në fazat fillestare. Shpesh në disa raste për shkak të presionit apo për shkak të daljes shpejt në treg, pra në mënyrë që të fitojnë për të kapur çmimet, atëherë disa fermerë, disa mund të përdorin në mënyrë abuzive këtë hormon. Në disa foto që i dërgoi Inside Story, Lika thotë se fermerët tanë e përdorin për të pjekur prodhimet masivisht para se procesi të ketë nisur natyralisht. Madje e te i kalojnë dozën me disa herë, konstatim që pranohet edhe nga vetë ekspertët. Në disa raste ka rezultuar që mbetjet e këtyre në produkte, sidomos në zhvretur në ato të eksportuara, mund të ketë qenë në normat e lejuara që kalon disa herë. Ky jo vetëm prish cilësinë e produktit, por mbetjet e tij ndikojnë dhe në organizmin e gjallë. Ndikojnë në sistemin e ndryshimit të sistemit të riprodhimit apo gjendrave endokrine tek njeriu.
Vetë Komisioni Europian e ka shtyr disa herë afatin e përdorimit të këtij hormoni. Më i fundit ishte vendimi i nëntorit 2023, që zgjati afatin e përdorimit deri në 15 nëntor 2024. Referuar listës shqiptare, ky produkt do të vijojë të përdoret edhe një vit, pasi të ndalohet përdorimi në BE, pra deri në nëntor 2025. Efektet e mosfunksionimit të zinxhirit kontrollues duken edhe tek prodhimet në treg. Aktualisht, në tregjet bujqësore ka shumë pak prodhime vendase. Në të gjitha këto produkte, made in Albania ishin vetëm panxhari, karota, sallata jeshile, lakra dhe një mollë korçe. Përveç pesticideve, ato shpesh mbignopen me ushqyes. Inside Story u asistua nga aparaturat e Green Test, një kompani që bën matjen e nitriteve në prodhimet ushqimore. Nga prodhimi vendas, lakra e kuqe ndezi sistemin e alarmit për te kalim me disa herë të nivelit të nitrateve. Patatja rezultoi pak mbi pragun. Ndërsa repa, një produkt importi, ishte me nivele të nitritit në parametra alarmante. Që kam pa këtu ne, që ja hedh bostanit, sot të nesër bëhet bostani kaqme. E ne është hatë tregu. A hatë tregu jonë. Ne kem pa me sy tonë me. S'ka këtu regu, se do të kesh regu. Që të ketë regu, do të ketë një pikë që të një agronom thotë, ore, mire këte pesticidi hidhja domatis hidhja speci. Jo. Si bas kokës, as se di fare ti që ke jetë tokës ime. Ti do shkosh majsh domate, bostana, spece, ku di e që ke teti. Që është krim. Politikat e gabuara dhe mos vëmendja ndaj problemeve reale të bujqësisë po japin një dorë braktisjes së fshatit nga fermerët. Këtu jemi në Tërbuf, dikur ambari i Shqipërisë për sigurimin e grurit. Këtë vit, thuajse askush nuk ka mbjellë më grur, por veç Jonxhe Asëll. Shkak është bërë jo vetëm mungesa e sistemit të vaditjes, por edhe zhgënjimi nga premtimet e një viti më parë, kur gruri ishte në paketën e mbështetjes së Ministrisë së Bujqësisë për shkak të luftës në Ukrainë. Milën grur me këtu, jo. Ajo unë, pa asë një fermer tjetër këtu. Ja, adeni këtu, shifni gjithë mëzëqen, po që e milë 1 hektar grur me, na mashtroj qeveria, Ministria e Bujqësisë, si quhet atje, na mashtroj gjithë fermerët. Na mashtroj me se na da çmimin me 200 lek. Ma është gruri me 200 lek? Për shturp. Molla 10 grurën, 5 hektar. Argjove për 1 hektar 250.000 lek të reja, ose 2.500.000 1 hektar. Edhe dola rruaj qeth. Për të mbijetuar, ata kanë hapur puse, por për fermerët, kjo është një luftë Sizifi. Këtuje nuk ka ujë për vaditje. Kemi 30 vjet, jo vetëm toka ime, është gjithë kjo sipërfaqe këtu, deri në kufim fjerë. Ka 30 vjet, për 30 vjet ambaj Shqipërisë, mos ta vadis njerë tokën time, kam 20 hektar tokë, nuk e vadis dot. Vetëm kam puse, kam 2 puse ati me i vetë, por nuk vaditet Tërbufi me puse. Kjo është shmenduri. Edhe shumica e fermerëve këtu, po thuj se 90%, ata që janë zotruste të tokë, kanë ikur. Për gjatë 3 dekadave të demokracisë, Shqipëria është përpjekur të parafrohet me standardet europiane në përdorimin e pesticideve apo kimikateve në bujqësi. Pavarësisht përpjekjeve, të dhënat zbulojnë se fermerët shqiptar vojnë ende faturën e ndotjes së trashëguar në tokë. Të përdorura pa kriter, pa rritjen e prodhimit bujqësor, kimikatet e komunizmit vazhdojnë ende të kontaminojnë tokën. Pas suksesit që padën në zhdukjen e një sër parazitësh të njerëzit dhe bimët, lindani dhe DDT, shumë shpejt, u kthyen në një rrezik akut për mjedisin. Si pasojë, në fund të viteve 70, përdorimi i tyre u ndalua në mënyrë kategorike në mbar botën, por jo në vendin tonë. Në Shqipëri përdorimi i këtyre pesticideve vijoi deri në vitin 1992. Përdorimi lidhej me rritjen e rendimentit të prodhimeve, por edhe për të luftuar malarjen e parazitët. Duke nisur nga viti 46 deri në vitin 60, zyrtarisht raportohet se shëndeti publik
përdori si profilaksi një sasi të çmendur deri në 120 ton DDT çdo vit. Me të spërkateshin shtëpit, shkollat, madje u përdorën edhe avion për të spërkatur sipërfaqet ujore. Ato janë përdorur edhe për luftimin e insekteve të tjera si morri, miza, pleshti, çimka, të cilat kishin pllakosur familjet e zonave të varfra të Shqipërisë asaj kohe. Kanë qenë shumë popullor, domethënë në fillim të vitit 60, ku nuk njihishin akoma efektet toksika, aq më tepër që kanë qenë dhe lirë. Kanë qenë lirë dhe shumë të efektshëm, u përdorën pa asnjë lloj kufiri. Përdorshin edhe për luftimin e morrave tek fëmijët, përdorshin edhe si pluhur. Konsideroheshin si çuditbërëse, mbrojtëse, pastruese nga parazitit, nga dëmtuesit e bimëve të arave, por dhe të morrave dhe insekteve parazit njeriu të pleshtave e tjerë. Pas viteve 1970, DDT-ja nuk u përdor, ndërsa lindani vijoi të përdorej në luftën kundër zjebes dhe morrave deri në vitin 1985. Në vitin 92, u ndalua përdorimi i tyre edhe në bujqësi. Nisu nga fakti i përdorimit të gjerë të pesticideve para viteve 90 dhe sidomos të këtyre pesticideve të cilët janë shumë të rrezikshëm, atëherë nuk mund të themi që prodhimet bujqësore para viteve 90 kanë qenë të sigurta. Përdorimi pa kriteri tyre përgjatë 4 dekadave vijon të ketë pasojë edhe sot. Ata konsiderohen ndotës të qëndrueshëm shumë të rrezikshëm, që jo vetëm kanë një periudhë të gjatë degradimi, por molekula e përfituar nga shpërbërja e lindanit është më toksike se molekula mëm. Në fazën e parë të metabolizimit të tij, ai krijon toksicitet më të lartë se në formën e tij origjinale dhe krijon ato çrregullime të rënda në sistemin hormonal të organizmit, sepse duke u zbërthyer këto komponime imitojnë hormonet normale dhe organizmi nuk është gjendë të diferencojë midis hormoneve normale dhe hormoneve të falsifikuara. Pra ky falsifikon ata dhe paraqitet si diçka origjinale, duke çorientuar organizmin dhe duke shkaktuar çrregullime të rënda në procesin e riprodhimit. Një sër studimesh që analizuar përgjatë viteve për të matur praninë e tyre në mjedis, kanë vërtetuar se ende në tokë, ujë, produkte bujqësore por edhe në det, ka prani të lindanit dhe DDT. Efektet e tyre në mjedis do t'i ndjejnë së paku 2 breza, pasi jetëgjatësia e këtyre lëndëve në mjedis mund të shkojë edhe më shumë se 1 shekull. Toka në Shqipëri është relativisht e ndotur për shkak të përdorimit në kohët e shkuara dhe dekadat e shkuara të atyre që quhen dotës organik qëndrueshëm, siç është lindani, siç është DDT-ja, të cilat kanë një periudhë gjysmëjete mjaft gjatë. Lindani, DDT-ja pothuajse kanë nga 70 vjet periudhën e gjysmë zbërthimit të tyre apo gjysmë degradimit të tyre, pra që i bie gjurmët e tyre në tokë do të ndihen për rreth 120-140 vjet. Gjitha këto toka ku përdorimi i këtyre kimikateve ka qenë me tepric, gjitha produktet aty sigurisht që janë jashtë normat lejuara dhe nuk mund të përdoren, nuk mund të konsumohen. Problemi më i madh është se ato depozitohen në organizëm. Pra nëse masa që ti merr është e vogël në secilin produkt, ato futen në organizëm dhe qëndrojnë aty duke u kthyer në një rrezik. Këto pesticide janë përdorur më së shumti në zonat fushore të vendit, ku ishte përqendruar bujqësia. Kjo ka bërë që fermerët të përballen sot e kësaj dite me ndotje që ata nuk e dinë se ekzistojnë. Nedrete Arapi është një nga eksportueset më të mëdha në zonën e Lushnjës. Ajo mbledh produktet e qindra fermerëve të zonës. Arapi zbulon se ka patur raste kur produktet kanë rezultuar të ndotur me lindan. Na ka ndodhur me lindanin, e ke gjetur mbas 25 vjetës ose 30 vjetësh, lindani e rua ka cilësinë, domethënë forcën e tij dhe ka dalur. Dhe na ka hap probleme. Këtu jemi në ish kimike e njohur të Durrësit, në afërsi të Porto Romanos. Në këtë uzinë, deri në momentin që mbyll në vitin 90, prodhoi edhe lindan. E kthyer pas viteve 90 në një zonë të banuar, pjesa më e madhe e mbetjeve u shpërnda në hapësirë dhe zona ende vijon të jetë një hotspot. Në vitin 2005, një studim i SHP dhe PNUD tregoi se qumshti i lopëve në këtë zonë ishte i pakonsumueshëm për shkak të pranisë së lartë të lindanit. Banorët jo vetëm e konsumonin në familjen e tyre, por edhe shisnin në treg.
Referuar planit të monitorimit të vitit 2018, përheqjen nga qarkullimi të ndodzve organik të qëndrueshëm, prezenca e tyre është detektuar në ujë, tokë, sedimente, si dhe në organizma. Një mostër ujë nën-toksore marr afër uzinës rezultoi plot 4.000 herë më tepër se norma e lejuar në ujin e pishëm në vendet e BE-s. Madje, prania e lindanit dhe DTT është vërejtur edhe tek midhjet. Ministria e Turizmit ka hartuar edhe një plan monitorimi, ku parashikoi rehabilitimi i zonës, duke bërë analizat e ujit, tokës, sedimentet dhe tek organizmat e gjalla. Po ashtu, parashikoi të merreshin masa për rehabilitimin, në mënyrë që të garantojë një perimetër sigurie për banorët. Pavarësisht të dhënave, shteti shqiptar po ecën në amulli për sa i përket këtyre ndodzve. Në këtë plan monitorimi, pranohet se nuk kryen analiza të papastërtive të pesticideve që importohen dhe tregtohen në vendin tonë. Këto pesticide kanë mbetje të tyre akoma në mjedis, sidomos në tokë, por edhe në ujë, në sedimente, por edhe në organizmat e gjalla. DTT-ja është një nga 9 ndocat organik më persistent, i cili ka aftësi të biakumulohet dhe të transportohet nëpërmjet ajrit dhe ujit, dhe të depozitohet edhe në vende ku ajo nuk është përdorur kurrë më parë. Ky studim i kryer nga një grup profesorësh të Fakultetit të Shkencave të Natyrës në lagunën e Karavastas, gjeti pranitë të rëndësishme të lindanit në këtë zonë. Rezultatet ishin surprizuese, pasi u zbulua ndotje lartë e lindanit me formulën e tij kryesore në një pjesë të konsiderueshme të 75 kampioneve të marra nën monitorim. Ekspertët mendojnë se ky përshëndrim i lartë i zbuluar në tokat bujqësore sugjeron se ky produkt, megjithëse është i ndaluar në mënyrë kategorike, mund të jetë përdorur edhe vitet e fundit. Pra është futur kontraband, i maskuar nën etiketa tregtare legale. Lindanu gjet edhe tek peshqit apo karkaleci i egër në gjirin e Vlorës, lagunën e Nartës dhe lagunën e Orikumit. Madje këto pesticide u konstatuan edhe në fasule, fruta të thata, vaj vegetal, gjalp dhe verë. Praninë e tyre, ekspertët e shpjegojnë me përdorimet pa kriter në bujqësi gjatë viteve të monizmit. Pa harruar, përdorimin nga sasit që janë futur kontraband këto 3 dekada. Duke u referuar numrit të lartë të mostrave ku janë gjetur këta ndotës, ekspertët thonë se këto të dhëna duhet të shërbejnë si alarm për institucionet shëndetësore. Fedi Braushi, profesor pranë Universitetit Bujqësor, ka realizuar disa studime për praninë e këtyre ndodzve kloroorganik që kanë një rezistencë të lartë. Sipas tij, në disa raste, ato janë gjetur edhe tek bimët mjekësore. Prania e tyre në bimët mjekësore konsiderohet shumë shqetësuese, pasi ato janë toksike për jetën e njeriut, pasi përdoren për qëllime mjekësore. Nga 80 mostra të marrë në studim, të kultivuara dhe të egra, 25 prej tyre rezultuan me ndotje. Mbetjet e këtyre pesticideve si DTT-s dhe lindanit gjenden akoma në tokë. Këto gjenden edhe në zona të tjera të cilët nuk janë përdorura. Nga studimet që kanë bërë, kjo mbetje është gjetur mbi normat e lejuar, thash, si lindani dhe DTT në bimë medicinale, po është gjetur dhe në ujë, në zonën e Porto Romanës, është gjetur dhe në midhje në zonën e Porto Romanës, pra mbi normat e lejuara. Këto lëndë të ndaluara rreptësisht janë pjesë e konvendës së Stockholmit për ndotësit organik. Kjo do thotë se jo vetëm duhet identifikuar prezenca e tyre, por duhen marrë masa për të reduktuar dhe eliminuar praninë e tyre në mjedis. Po përse është kaq i rrept protokolli ndaj tyre? DTT dhe lindani janë insekticide të cilat ndikojnë në sistemin nervor të organizmave të gjalla, po ashtu dhe të njeriut. Këto akumulohen në organizëm dhe kryesisht ndikojnë në sistemin nervor, po ndikojnë dhe në organet të tjera dhe në organet e riprodhimit. Më e keqja e tyre është se mund të mos japin efekte tek prindrit, por tek trashëgimtarët e tyre, pasi biakumulohen. Por edhe nëse përqendrimi mund të jetë i ulët në ujë, për shkak të bioakumulimit, mund ta gjejmë në organizëm në përqindje shumë të lartë. Është konstatuar që efektet mund mos të vrehen te prindrit, po mund të vrehen te fëmijët, të cilët pra kur prindrit kanë qenë të ekspozuar ndaj lindanit, DTT-s apo dhe disa pesticide të tjerë të rrezikshëm, janë shfaqur probleme edhe tek fëmijët. Megjithëse në vendin tonë nuk ka studime epidemiologjike për të lidhur shkakun me pasojën, ekspertët
nuk e përjashtojnë mundësinë që ato të jenë një ndër faktorët e sëmundshmërisë së lartë. Që brezi i viteve 50, 60, 70, 80, që kanë qenë në rinin e tyre pra kur është formuar trupi tyre gjatë këtyre viteve, kanë pasoja shëndetësore aktualisht. Pra dhe këto pasoja shëndetësore që me smundje të ndryshme mund supozimi im duke nisur dhe nga referencat ndërkombëtare, mund t'i atribuohet dhe përmbajtjes së lartë të këtyre pesticideve në produktet ushqimore. Por cila është zgjidhja në këtë situatë? Në rast se ne nuk e mbjellim Shqipërinë që nga veriu deri në jug me biznes të vogël dhe të mesëm, dhe bujqinë e lëm vetëm në dorën e manjatëve, vetëm duke e mbjellë me biznes të vogël dhe të mesëm, ne e kemi mbjellë me njerëz. Pra, mbjellë me biznes dhe mbjellë me njerëz. Nuk shkon kjo me patetizëm. Mos u largoti ri në Shqipëri, qofse nuk e krijon mundësi. Atëherë mbjellë me biznes të vogël, biznesi i vogël mban sot në këmbë ekonominë e Italisë dhe Gjermanisë, jo më të Shqipërisë. Nëse reagimi i autoriteteve qëndron vetëm te bllokimi i produkteve me ngarkesë kimikatesh të rrezikshme, betejë është e humbur. Sasi të shumta mund të kenë filtruar me kohë në treg. Aja e reagimit është hallka e parë e zinxhirit. Ndalimi i pesticideve të rrezikshme. Studimet realizuara nga profesorët e Universitetit Bujqësor, bazuar në analiza konkrete, duhet të shërbejnë si një alarm për autoritetet. Këtu flasim për një armik të padukshëm, pasojat e të cilit nuk i kuptojmë sot, por do t'i vuajmë fëmijët tanë në të ardhmen.